Komisioni Qendror i Zgjedhjeve u dha sot mandatin e deputetit tre kandidatëve të tjerë të radhëve të opozitës, duke çuar në plot 19 numrin e ligjvënësve të rinj në parlament. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i ka dhënë mandatin e deputetit tre kandidatëve të rinj, dy nga Partia Demokratike dhe një nga Lëvizja Socialiste për Integrim, duke e çuar në 99 numrin e deputetëve në kuvend. Kështu vakancën e Edmond Spahos në Elbasan e merr Arben Elizi, ndërsa Adriatik Alimadhi do të zërë vendin e Agron Shehajt në listën shumëmërore të Vlorës, ndërsa vakancën e krijuar nga Agron Çelaj i LSI-s në Shkodër e merr Amra Barova. Me betimin e tre të rinjve numri i deputetëve në parlament do të shkojë në 99, ku 17 prej tyre janë të rinj pas djegjes së mandateve. E ndërsa listës së kandidatëve po i vjen fundi në disa qarqe, në Kukës Partia Demokratike nuk ka më kandidat pasi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka shpadhur pas zgjedhshmërinë edhe për të fundit në listë Miftar Dautin. Gjithashtu KQZ-ja ka shpadhur mos zgjedhshmërinë edhe për 10 kandidatë tjerë në Gjirokastër, Korçë, Lesh, Shkodër dhe Tiranë. Ndërsa për Lëvizjen Socialiste për Integrim, dy kandidate femra, njëra në Beratë dhe tjetra në Tiranë, nuk kanë dorëzuar ende formularin e dekriminalizimit në KQZ. Ndërkohë, më herët kanë planuar mandatin e deputetit dhe janë betuar në parlament Ralf Gjoni, Nimet Musaj dhe Nada Koçiraj nga radhët e LSI-s, të cilët u betuan në parlament të njëjtën e kaluar, ndërsa në radhët e PD-s janë betuar Ilda Hoti, Erdiola Braha, Edlira Hyseni, Lefter Maliqi, Majlinda Halilaj, Ligoraj Karamelo dhe Alban Zeneli. Të parët fare që pranuan mandatin e deputetit ishte Edmond Rushiti, Yllishehu Enveroshi dhe Edjola Braha nga radhët e LSI-s.